Fácil, por eso. Fácil. Jenny, gehad in afon. Kam knajsin e veçant, t'i uroj mirë se ardhje Kryeministit të Republikës Kosovës, Dr. Abdullah Hotit, dhe t'i uroj ati nga zemra, në emrin tim personal, në emër të Partisë Demokratike, në emër të opozitës bashkuar, dhe jam i sigur gjithë bashkëqytetarëve të anë Republikën e Shqipërisë, punë të mbarë dhe suksese në misionin e ti në drejtimin e qeverisë Kosovës. Me Kryeministin Hoti kemi diskutuar sot për një numër çështjesh të rëndësishme, spari dhe mbi të gjitha për sfidat e Kosovës në rrugtimin e saj drejt integrimit europian dhe euroatlantik, ku kam përshëndetur vendimin e Kryeministit Hoti për ngritjen e Këshillit të Ekspertëve si një shenjë qartë e vullnetit politik të qeverisë re për të ndërtuar një bazë solide të kohezionit politik gjitha forcave politike në Kosovë, jo vetëm në funksion të stabilitetit politik të vendit, por edhe në funksion të përparimit me proceset të rëndësishme, si që është dialogu midis Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë, ku pa diskutim Partia Demokratike ka mbështetur dhe mbështet objektivat e vendosura nga autoritetet e Republikës Kosovës, qëllimin, arsyen dhe përfundimin e këti procesi, njohjen reciproke midis dy vendeve dhe natyrisht gjitha aspektet e tjera me përfitim për qytetarët e dy vendeve dhe më gjerë. Së dyti, dëgjova me interes nga Kryeministri Hoti, cili vjen me kredenciale dhe përvoj politike, po për kështu me një background, me një përvoj të jashtëzakonshme shkencore në fushën e ekonomisë, mbi planet i ekonomik sa i përket situatës ekonomisë dhe të punësimit në Kosovë, qoftë për pasojat e menjeshme të pandemisë COVID, por po kështu dhe për vitin e arshëm. Duhet ju them se për ne, si opozit, për bërë një shembull dhe një frymëzim për mënyrën se si qeveria e Kosovës dhe Kryeministri Hoti po përgatiten të përballen me këto pasoja për të lehtësuar dhimbjet dhe problemet që kanë shkaktuar të qytetarët e Kosovës dhe për të fokusuar tek zhvillimi ekonomik dhe punësimi që janë sfidat e Kosovës, por janë po kështu sfidat e Shqipërisë dhe të vendeve tjera të rajonit, që janë bërë dhe më thella për shkak të Covidit. Dua po kështu të shpreh besimin tim, bindjen time, se në ndretimin e Kryeministrit Hoti, dhe me iniciativën e ti, e mbështetjen e gjithë forcave politike, Kosova do të di të ja dalë mban, ka gjithë përvojën, mençurinë dhe kurajën për të ecur përpara, pavarësisht për situatës aktuale politike, drejt një synimit përbashkët, i cili është një shteti fort, demokratik, sovran dhe i pavarur në kufit e njohur ndërkombëtarisht, antar i NATO-s dhe i bashkimit europian. Dhe së fundmi, dua të theksoj edhe një herë, se në këtë 30 vjetor të deklaratës kushtetuese, të dy korrikut 1990, për mua personalisht, si, do të thoja, bashkëmoshatari Kryeministit Hoti, është një knajsi e madhe të shoh se 30 vjet pas këtij gur themeli të shtetit Kosovës, Kosova është e pavarur, ka institucionet konsoliduara, dhe ka në drejtim politikan të zot, të cilët janë rritur dhe mbrojtur me idealet dhe parimet e lëvizjes paqësore për pavarësi të presidentit Ibrahim Rugova, janë kalitur në sfidat e panumërta të luftës qlirimtare të Kosovës, dhe janë pajisur me dijet, formimin, moralin dhe mendësinë e institucioneve më të mira të perëndimit të komunitetit euroatlantik, mishrimit cilave është edhe Kryeministri Hoti, të cilit nga zemra i uroj çdo sukses në sfidat e vështira, por plotësisht të mundshme që do të drejtoj gjatë mandatit ti si kryeministër. Edhe njëherë, ju faleminderit për vizitën. Faleminderit shumë, kryetar Basha, unë isha vërtet
i nderuar që bashkë me kolegët e kabinetit të vizitojmë Partinë Demokratike, takojmë kryetarin Basha, biseduam për sfidat që kemi si qeveri në luftimin e pandemisë sigurisht, edhe planin tonë për rimëkëmbje ekonomike, por edhe situatën e re të krijuar në Kosovë pas zhvillimeve të fundit dhe çastin që kemi ne si qeveri që këto situata të treja ti përballoj me maturitetin e nevojshëm shtetëror. Sigurisht ndëgjum edhe vlerësimet e zotit Basha me përvojën e tij personale të jashtëzakonshme, po edhe bagazhin komplet të Partisë Demokratike në këtë drejtim, në shumë procese të rëndësishme që shteti i Kosovës i ka kalu deri më tash, i ka kalu duke pasur mbështetjen qeverisë shqiptare edhe të Partisë Demokratike gjatë gjithë kohës. Ju falenderoj shumë edhe një herë për pritjen dhe ju uroj shumë sukses në punën e juaj shumë fisnike si kryetari opozitës. Faleminderit zotë kryeministre. Zotë Hodhi, a keni patur me zotin Basha diskutime edhe për taksën e rrugës së Kombit, e cila në fakt ditën e sot me erdhi edhe një premtim nga zoti Basha se do ta heqë me ardhje në pushtet? Kemi nda të gjitha shqetësime çështje që duhet të adresojmë si dy shtete, përfshi edhe taksën e rrugës, dhe unë i kam zotimin e zotit Basha që ajo taks do t'i qëtë. Nuk kam që atë shtoj, premtimi im që ndronë, do t'jetë një nga vendimet e ditës partë qeverisë arshme, heqja e taksës rrugës Kombit, si kundër i kam kërkuar kryeministit Hotit, bëjmë gjithë shka për të ndihmuar sa do pak turizmin në këtë kohë të vështirë. Sot paradite kam qenë në Velipoj, gjatë gjithë javës kam shëtitur për gjatë vjesë bregdetare dhe kam parë me sytë e mi situatën shumë të rëndë të turizmit, të operatorëve turistik që përbën 1/4 në ekonomisë shqiptare. Të vetmit turistë që kam takuar janë nga Kosova. Dhe në këtë kuadër shpresoj që me bashkëpunimin e qeverisë Kosovës do të mundësojmë që të kemi një numër sa më të madh turistësh nga Kosova në plazhet tona të bukura, veçanërisht në të kohë të nxehtë. Natyrisht ka shumë punë që duhet bërë nga ana jonë, që nga siguria rrugore, infrastruktura, çmimi i lartë i karburantit, këto janë çështje që unë si korrigjoj dot sot, por që marr angazhim edhe një herë para medias, para opinionit publik të Shqipërisë të Kosovës, një nga vendimet e para do të jetë heqja e taksës së rrugës Kombit. Faleminderit.